e legji për Valbonën, vargjet e Isaponarit, Ylberina Zekolli. Ah, Medet, Medet, qka u bakshtu në ty, Valbon? Duvakun prej valjesh po ta hekin, këta shtriganat natës von. Ta prishë shtratin, ta thyen djepin. Ah, kuku për ne, kuku, zanat në gjumë kanë qilu, dhe kreshnikët kanë zbritur në klubet alava. Ska kush jotë më dalë për zotë mu. Si një stërvin, një korbizi po mha. Në bjeshtën e muna e pata burimin. Nanëmi vjetë për mua e mbajtën malkimin. Nanëmi vjetë mbi ato bjesh kam paru fe, po rrugën te me kush se ka pre. Nuk di ku shkun qikat që emrin ja kam falë. E që za nuk bajnë veç për lotën, qajnë vetmi. E thira me të madhe. E janë i qika me emrin Valbon. Për zot me mdalë. Malkonit paktën në qofë se s'keni fuqi. E ju bjeshkë me flak shkreptimash. Kur orë që ndisur, zgjoni orën prej gjumi. Syrin ma vërboj një katala. Pash qiel e tokë. Mos në alini shpirtin e grisur. Shtratin e nusëris ma thyen. Bukurin ma kam vra. Juzana, ma zgjoni mujin dhe njëher. Zgjoni kreshnikët që shuajn etjen me nektar. Nuk dua ikuna të më qaj si qyqe e mjerë. Ska lule rudina, hi e shqiska bjeshka pa ujvar. Kangët e Fatime Sokollit prehen nga vetmia. Dragobisi këputet gjerdani vet prej argjëndi. Mos brebura, mos ja bani gjamën këti vendi. Mos e leni të thahat pash një atë hanë. Mos ja leni bjeshkë syt pa kristalin gjyrar. Mos e leni rudinën qyqe pas një zanë. Mos e leni pa motrën e madhe drinin shkumë bardhë.